Albumi më i mirë popullor. Sërish tre të nominuar. Tre këngë të nominuara se janë pesë veta që i këndojnë. Është kënga Malli nga Shkurte Fejza, dueti Herë lyps herë mbret nga Shyrete Beluli dhe Mahmut Ferati dhe kënga Mos më kërko falje nga Motrat Mustafa. Atëherë, Shyrete Beluli dhe Mahmut Ferati. Dueti. Dueti i tyre herë lyps dhe herë mbret. Edhe një duartrokitje miqtë e mi të dashur. Urime, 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 Shyrete urime për këngën dhe për look-un tënd. Vërtet dukesh shumë bukur. Urime. Urime Mahmut. Faleminderit gjithëve, në veçanti faleminderit shumë adhuruesve tanë. Faleminderit shumë, ju përshëndes të gjithëve nga zemra, dëshirojmë hala çmime edhe në të ardhmen. Mos mendoni që e kemi kry. Faleminderit. Ju bëni këngë të bukura dhe çmimet s'do të mungojnë. Urime, Faleminderit. urime, urime.